Studiuesit thonë se një vaksinë vetme nazale mund të mbrojë nga ftohjet, gripi dhe infeksione të tjera. Sipas studiuesve amerikan, një vaksinë vetme në formë sprej nazal mund të ofrojë mbrojtje kundër kollës, ftohjes dhe gripit, por edhe ndaj infeksioneve bakteriale të mushkrive, ndërsa mund të ndihmojë dhe në lehtësimin e alergjive. Kjo vaksinë universale është testuar tani në kafshë nga ekipi I Universitetit Stanfordit, ndërsa provat klinike tek njerëzit mbeten ende për tu kryer. Siç raporton BBC, autorët e studimit thonë se metoda e tyre përfaqëson një largim radikal nga mënyra se si janë konceptuar vaksinat për më shumë se 200 vjet. Njohës të kësaj fushë kanë cilësuar kërkimin si vërtet emocionues, edhe pse ndodhet ende në fazat e ershme dhe kanë vlerësuar se ai mund të përbëjë një hap të madh përpara. Vaksinat që përdoren aktualisht e përgatisin organizmin për të mbrojtur ndaj një infeksioni të vetëm. Për shembull, vaksina kundër fruthit jep mbrojtje vetëm ndaj fruthit, ndërsa ajo kundër lisë së dhenve vetëm ndaj lisë së dhenve. Në këtë mënyrë ka funksionuar imunizimi që nga fundi i shekullit 18. Kur Sir Edward Jenner shpiku vaksinat, qasja e paraqitur në revistën shkencore Science nuk synon të stërvis sistemin imunitar. Në vend të kësaj ajo kopjon mënyrën se si qelizat imune shkëmbejnë sinjale me njëra tjetrën. Kjo vaksinë administrohet si spray nazal dhe I vendoset qelizave të bardha të gjakut në mushkri të njohura si makrofag në gjendje alarmi verdh, duke I lënë të gatshme të veprojnë pavarësisht të llojit të infeksionit që tenton të depërtojë. Në eksperimentet e kryera te kafshët, ky efekt zgjati për afërsisht 3 muaj. Studiuesit zbuluan se kjo rritje e gatishmërisë solli një ulje prej 100 deri 1000 fish të viruseve që kalojnë përmes mushkrive dhe në pjesë të tjera të trupit. Profesor Bali Pulendram, profesori mikrobiologjisë dhe imunologjisë në Stanford, tha se edhe në rastet kur disa viruse ja dolën të kalonin, pjesa tjetër e sistemit imunitar ishte e gatshme të mbronte këto me shpejtësi maramense. Ekipi gjithashtu tregoi se vaksina ofron mbrojtje edhe ndaj 2 llojeve të baktereve